porta është një hapje që lejon hyrjen nga njëri mjedis në tjetrën. Si për kufizim racional, ky është kuptimi. Ndërsa një kuptimësime universale na zbulohet nga studiuesi dhe Viktori Gazmendlega. Porta, në planin fizik, nuk është gjithë tjetër vetëm një vrim në mur dhe asgjë tjetër, e cila të lejon kalimin nga një ambient në ambientin tjetër. Por në planin simbolik, porta ka një fuqi tjetër. Nuk është kalimi nga një gjendje në gjendjen tjetër, por është kalimi nga një nivel në nivelin tjetër. Është nga një nivel që ti ke kapur, nga një nivel që ti e di, nga një nivel që është me dritë, dhe hyn në një nivel tjetër që është më i lartë, është i errët, është i thellë, është prej rrënje, është një gjë që nuk e di, është misteri i fshehur mbas asaj, është diamanti që shkëlqen, po të cilën ti duhet ta kalosh. Për shqiptarët e 2012-s, si vit dhe gur kilometrik shtet formimi, kjo është dhe porta e cila simbolizon një cikël të ri në progresin e një kombi. Kështu që në planin simbolik, porta shkon në si më thënë në simbolin e transcendencës, në simbolin e kalimit. Dhe kalimet janë të shumta në jetën e njeriu. Ka kalime të vogla dhe kalime të mëdha. Dhe një nga kalimet e mëdha është pikërisht ajo që the për pamërsinë e Shqipërisë në 28 vjeçare, që është një fest shumë e madhe për Shqipërinë. Si simbol është shumë e lidhur ngushtë me portierin. Është lidhur shumë ngushtë me rojtarin, sepse pa rojtarin porta është vërtet një vrim nur dhe asgjë tjetër. Mund të jetë një mur i shëmbur, mund të jetë një mur i plagosur nga gjyllet e dikujt, e kupton, bëhet një vrim dhe ti mund të kalosh. Por portieri i jep kuptim portës. Të paktën në nivelin e shoqërisë që kemi sot. Dhe portier, neve njohim portier të famshëm, që nga mitologji. Shëmpjetri, kur thua ti, po ka portier akoma edhe më të vjetër sa Shëmpjetri, siç mund të jetë le të themi kerubinët, le të themi Janusi, le të themi Cerberi, le të themi qeni që ruan shtëpinë tonë, edhe çelësi që mbajmë të gjithë neve në xhep. Është një lloj portieri. Domethënë, po ta shohim në një far kuptimi, porta ka një performancë nga metali i shkrir dhe verbues i kerubinit që ruan portat e parajsës, ke metali i ngurt, gri që mbajmë në xhepat tona për të ruajtur shtëpinë tonë. Hyrja dhe dalja nga jeta e njerëzit janë dy portat më të rëndësishme për secilin prej nesh. S'është keq që ti psosh njerëz që është vdekja. Priftrit mund ta kemsuar se është vdekja, po ta kam mësuar keq. Ta kam mësuar me disa rregulla të ngurta. Edhe njerëzit nuk janë koshencë që vdekja. Do më thënë, vdekja është një portë që mbyllet, apo një portë që hapet. Nuk të shpjeguar. Të është thënë, thjesht, ndofta aqësht edhe për të thënë. Të mësosh tjetin se qarë është vdekja, nuk është pak, se jetën të gjithë e jetojmë, dhe eksperiencën e jetës në të gjithë e marim. Dhe kemi ato portët e vockila, që nga dita e parë që neve lindrim, dhe deri ditën e fundit që ne vdesim, me eksperiencën tonë dhe me eksperiencën e miqve tonë, nga libra, filma e tjera, neve i kalojmë eksperiencën e vdekjes, askush nuk e di. E kupton? Ata të shkretët, e kupton, nuk se kanë ai faj, nuk e din ndofta se çfarë është, se çfarë ndodh më tan, përveç disa dëshmive që kanë ndodhur. Në botën magjepse të miteve janë tri nivele të portave, nëmtoka, ujrët dhe qielli të udhëzuara nga tri vëllezërit, Hadi, Poseidoni dhe prijes Zeusi. Janusi është një portier shumë i madh, Janusi është një personazh i cili vjen nga mitologjia romake, ndërkohë që romakët kanë kopjuar me emra të tjerë mitologjinë greke, Janusi nuk bën pjesë mitologjinë greke, bën pjesë mitologjinë romake, sepse ka burimin tek etruskët. Dhe është një personazh i rëndësishëm sepse në të gjitha efigjit, në monedha dhe tjera tjera, Janus se tërgohet një personazh me dy koka. Një kokë që shef nga e kaluara dhe një kokë që shef nga e ardhmja. Do më thënë, të tashme s'ka. Do më tashme është brim, e tashme është kalim, do më tashme është vërtet port. Dhe pra na është quajtur dhe muaj janar. Pikërisht sepse ka të bëj me Janusin, ose në këtë mënyrë, për shembull, ne mund të flasim për Cerberin. Cerberi është një portier, po, është porta e Hadit, është një personazh i jashtëzakonshëm, është një qen me tre koka, që e ka bishti për dragoi, ku në kurisë ngrihet një kokë dhije, ka putrat prej luani, domthonë është i ndërtuar me copra, me fragmente të kafshëve dhe është ndërtuar si një monster, i cili të trëmb, nuk lejon as i të gjallë që të hyjë brenda, nuk lejon as i të vdekur që të dalë përjashta.
Përveç se tre vetave të cilët e kanë gënjur, ka qenë Enea një, ka qenë Orfeu, i cili i ka rënë harpës ti dhe e ka vënë në gjumë për të kapur, për të takuar dhe njërë urdicën, të dashurën e vetë, të shoqin e vetë, të cilën prapë e humbi nga kurioziteti, dhe Herkuli, që në ndodhin ose trimërin e ti të 12 e kapi për gryke dhe ja qoj tek froni mbretit, sepse këtë kërkonte. Cerber dhe Cerebro është njëta gjë. Donë, Cerberi është ajo zona cerebrale jona, është ajo zona e korteksit, trurit ton, e cila nuk lejon që në ferin ton, në adesin ton të brëndshëm, të dali qenja jon të mamë, ajo qenja të cilën e kemi vdekur. Donë, korteks jon, ose cerebro, ajo zona jon cerebrale, nuk e lejon, është njëta gjë, për cilën mund këtë folu shumë gjatë dhe Freud dhe Jungu, etjera, gjithë psikologët, si me thënë. Donë, dhe kjo është një personazh vërtet fantastik, një personazh shumë i madh. Një nga personazhet e tjera për shkak të ka Atlasin, i cili për të hyrë Herkuli për të marrë mollët e Hesparideve, Atlasi nuk e lejonte që thynte, e kupton që ai la të botën që ta mande Herkuli etj. Domethënë një lloj portieri ishte, domethënë portier ka pafund. Mirë, po nga vjen kjo zona e portierit, i cili jep, si më thën, limfën portës, që mos ta bësh thjesht portën një vrim, po një zonë të cila, e cila të lejon dhe e cila të ndalon. Ti provo të hysh në një vend. Të hysh në çdo shtëpi tona. Nëse ti je njëri i panjohur, neve nuk lejojmë të hysh. Ti lejon njerëzit e njohur. Apo jo. Po, ti shko në kinema pa bilet, ke një portier i cili nuk lejon që të kalosh. Ti provo të kalosh në portat në aeroport, në portat e ajrit. Ti skalon dot, po spatë pasaportë, ë? Domthonë porta është lidhur me ndaluarën, dhe të ndaluarën e bën portieri, po portieri bën dhe të lejuarën. Domthonë porta është edhe mur, edhe vrim. Domthonë është pengesë edhe kalim. Personazhi i cili shkon 10 vjet për treguar muskujt kundër Trojës, pastaj ka edhe 10 vjet për të medituar dhe për të hyrë në qenien e vet. E uton për të kthyer tek shtëpia e vet. Dhe sigurisht që ai ka pasur porta pas portash. Sepse mos harro që ka humbur të gjithë shokët e vet, gjithë miqtë e vet i ka humbur dhe është kthyer vetëm në tak. Donë secili nga ne ka një çelës magjik që do hapi portën e vet, ose do hapi portën e arkivolit vet. Askush tjetër nuk e hap dot atë portë. Ashtu si edhe ka lindur. Dhe është shumë e bukur se si ai nga gjithë kjo botë e madhe profane fillon dhe tërhiqet dhe shkon në Itak, shkon ke ajo dhoma ku të gjithë këta mtonjësit e kupton ishin mbledhur atje dhe vret mtonjësit dhe fare për ta provokuar Penelopa i thot sillen në shtratin e zotrisë është lodhur dhe ai thot nuk e sill dot sepse unë kam ndërtuar ke tek pema e ullirit, kam ndërtuar me dorën time. Domethënë kjo ishte një lloj porte, si më thënë. Kjo ishte një lloj pengese. Ishte një, domosi mund të kalonte ky. Ashtu siç bëri që kaloi në 12 sopatat me shigjetën e vet. Domon kudo gjen porta, sepse është lidhje me të ndaluarën. Në një pikë shikim më vertikal, secili nga profetët, shkrimtarët apo shkencëtarët e njohur simbolizon një portë të hapur për njerëzimin. Të paktën njerëzimi në memorien e vet, dritë shkurtër apo dritë gjatë, mban mend që në librat e shenjt dikur kur jetonte në një parajs, dikur që jetonte në një vend që quhej Eden, që në fakt quhet Edin, që banoi nga njerëzit që dinin gjithçka, e kupton? Dhe mund të provonin të gjithë frutet përveç pemës jetës, që i thanë vetëm kjo është e ndaluara, e kupton? Dhe pema jetës, e kupton? Dhe mbasi ata kafshuan pemën e të mirës edhe të keqes, e kupton? Nuk dinin pasaj të ndanin të mirën nga e keqja. Edhe pse e kafshuan, dolën për jashta dhe portat e parajsës, thuhet atje, qoftë në mënyrë metaforike, ruhen nga kerubinët me shpatën e zjartë dhe ti nuk lejohesh që të hysh atje. Domethënë, baba jon i strlasht doli edhe nuk la lejon që neve të hym atje. Ka një rrugë, nëse ne restaurohemi. Mirë, po kerubinët kanë qenë kerubët e famshëm të Mesopotamisë. Ka qenë ëngjit e mëdhej, me flatra, me sy të zjarrt e tjera të tjera. Ne janë figura shumë të çuditshme, dhe ata janë portier. E kupton? Është ajo që unë gjithmonë po të hysh për shkakun në matematikë, në gjeometri, në teorinë e ngjyrës e tjera të tjera, është 3.14. Është momenti kur bashkohet e kuqja edhe bluja. Është momenti ku mbyllet unaza midis qiellit dhe tokës, aty ku martohen të dyja. Ajo është porta dhe atje prodhohen rrezet infra të kuqe dhe ultraviolet. Ajo është zona më e rrezikshme.
Portat e katedraleve, xhamive, teqeve, sinagogave apo tembujve budist njihen për madhështinë dhe formën e një civilizimi e popullate e cila bashketon në harmoni me të. E gjithë kjo situatë është ndërtuar pikërisht mbas portave. Mirë, po portat pasaj u trashëguan kjo zonë ndaluar. Dhe çfarë bën njerëzit? Sepse njerëzit nuk mund të jetonin dot pa një vend i cili të kujtonte mallin ose nostalgjinë për bukurinë e pemës jetës. Ndërtuan kishat, ndërtuan katedralet, shtëpit po, vilat etj. Në këtë sistem i kanë ndërtuar. Mirë fjala, ti po thyesh në një katedrale, ke dy lloj portash, ke portën horizontale, që është porta e madhe katedrales, e cila ruhet nga dragoj, nga qenie të tmeshme, të cilat nuk e lejojnë profanin i cili vjen nga bota e papastër që të hyjë në këtë botën e pastër, që të trëmbet, e kupton se që janë në katedralen e Parisit, për fjalë që dalin ato mostra dhe famshme të tyre, e kupton dhe shkon në mënyrë horizontale deri ka altari, dhe tek altari funksionon porta tjetër. E kupton, është porta vertikale, sepse në kuben e katedraleve gjithmonë ka një rreth. E kupton, i cili bën kalimin e, si më thon, të shpirtit, jo më të trupit, që dy këmbët e çojnë deri ka altari, por është kalimi i shpirtit që bëhet në mënyrë vertikale, ku ti bashkohet, ku thuhet që tek buka dhe tek vera zbret shpirti i Zotit etj. Në këtë mënyrë janë ndërtuar të gjitha katedralet në bazë të portave. Bie fjala për të shohësh tempullin e Jeruzalemit. Tempullin e Jeruzalemit ka disa porta. Është një obor i jashtëm ku rinë gentilët. Pastaj vjen një portë ku rinë është obor i grave. Pastaj hyet kjo obor i burrave. E kupton, ka praportë. Kto nuk ngatrohen, nuk lejohen. Pastaj vjen obor i priftërinjve. Atje pastaj bëhen theror kafshët. E kupton, që bëhen sakrificat. Dhe pastaj vjen porta e fundit e dhomës së fshehtë të fshehtave, e dhomës së shenjtë të shenjtave, që është Sanctum Sanctorum, ku porta nuk është as për druri, as për metali, është një copë e let, tyli në ngjyrë violet. Është perde. Që thonë që u qa kur u kryzua Krishti. Është shumë interesante dhe atje nuk lejohet të hyj askush përveç kryepriftit një herë në vit. Një herë në vit që ai bën takimin, domthonë bën takimin vertikal. Domthonë çdo gjë është ndërtuar në bazë të portave. Ndërsa dera e një godine është pije vile apo apartamenti për shfaqje të stilin e jetuarit të një familje apo komuniteti. Neve jetojmë në nivelin fizik. Don, ai është më i dukshmi. Ë? Më i dukshmi është niveli fizik, të cilën neve këtë nivel fizik e shkëmbejm shumë vëllai me monedhën. Edhe monedhën e na jep të mirat materiale. E kupton, dhe kjo e mirë materiale mund të të japë edhe një të mirë shpirtërore. Neve me zorë ndjekim me zonën shpirtërore. Ajo që të folon për kalimin horizontal të katedraleve dhe kalimin vertikal, këtë gjë e kemi në trupin tonëve. Për shembull, trupi jon ka 9 hapje, ka 9 porta. Ka 9 mbyllje, me që se fletë për nivellet. Por ka edhe disa hapje tjera, ka disa porta tjera që janë shakarat, të cire janë të renditura në gjithë kolonën vertebralet njëriut. Dhe fillon me të kuqe, me njërë të kuqe, cila ndodhë dhe mu poshtë trupit njëriut, mi disë dy këmve, dhe shkon 7 nivele, deri sa arrinë në majnë e kokës njëriut dhe bëhet transparente. Do më është ku e kuqja pastrohet, do më e kuqja sakrificës, e kuqja menstruale, toka, si me thënë, gjeja e rëndë, peshat, si me thënë, letësojnë, janë si ato thasët me rërë që hidhen nga balona për të ngritur lartë, dhe i risa përfundon në portën vertikale, si që ka katedralia. Një gjë që neve nuk e shojmë, se katedralia këtë gjë kopion. Në qëllë se ne kemi këtu një portë të hapur që ne nuk e shohim, kemi dhe një portë, janë të ndërtuar, është poshtë, është ke pjesa e seksit, është ke pjesa e kërthizës, është tuk e pjesa e zemrës, është ke pjesa e grykës, është ke syri tretë, dhe pasaj shkon të pjesa sipër. Dhe kjo vjen nga ngjyra e kuqe deri tek ngjyra transparente. Do të thonë këto janë porta, ku njeriu që është si mikrokosmos lidhet me makrokosmosin. Mund ta kalosh materi dhe pa portë. Edhe kjo gjë më e madhe që mund të bëhet. Mbi fjala, kemi një trashëgim nga Testamenti i Ri, ku të gjithë apostujt e Krishtit, nga frika se mos i kapni, mos i vristin e tjera, nga që sotëria tyre u kryzua, u mlodhën në shtëpi, e kupton, duke u dridhur, e kupton, edhe prisin se çfarë do ndodhte. Dhe ndërkohë vjen Maria, edhe thotë që sotëria u ringjall. Dhe Thomaj tha, nuk ka mundësi, tha, unë po se vura kishin tim në plak, tha, unë nuk e besoj, dhe a i hyri nga muri.
Po portat ishin mbyllur, thot, shkrimi, dritarit ishin mbyllur dhe ai hyri nga muri. Do të thënë që të përshkohet materia është fundi i fundeve. Ashtu siç ka qenë dhe fillimi i fillimeve. Sepse alfa dhe omega është e njëjta gjë. Ka një eksperiment, eksperimenti i Filadelfias quhet, që është marrë një kryqëzor me gjithë marinarët dhe është ndërtuar një ambient elektromagnetik rrotull dhe anija është zhdukur. Duke i vetëm gjurma që lindë anija dhe është gjetur mas pak qastesh në një port shumë larkë që nuk ka mundësi që ta përshku në distancë. Mi, po kjo nuk është e çuditshme, për bisedën tonë. E çuditshme është kjo, që gjithë marinarët filluan që duani nga depresioni, shumë veta vran veten, tjera tjera, dhe tregojnë një histori që në një klub, një marinari që ishte në këta anije, aq shumë u nxeh, thoshte shkrimi, sa që hodhi tavolinën dhe gotat edhe doli nga muri, e përshkroi murin. Është fakt i vërtet, e kupton? Do të thonë kjo lloj gjendje, do të kalosh nga një gjendje fizike në një gjendje tjetër, mund të ndodhi, ndërkohë që shkenca e kupton, e ka parë me faktet e veta, pavarësisht se cila akoma nuk deklarohet. Do të thonë, të gjitha këto, qoftë në botën fizike, qoftë në botën shpirtërore, ekziston porta. Dhe kjo portë do vi një ditë që nuk do funksionojë më. Do të zhduket, do bien muret, sepse porta ekziston në saj të murit, nëse s'ka mur, porta bie. Kur gjithë njerëzimi të shkojë drejt prishjes së kufive. E kupton? Jo vetëm kufi material, e kupton atyre piramidave që vënë për kufi për të matur Shqipërinë, për ta ndajtur nga Maqedonia apo nga Greqia etj etj. Jo vetëm ato kufi, ka dhe kufi të tjerë. Pafund ne jemi me kufi. Ne pafund, kur të bien të tilla kufi, porta nuk do ekzistoj më, e ndaluara nuk do ekzistoj më, do jetë vetëm e lejuara dhe neve do jemi të bashkuar me qendrën. Domethënë neve do shpërngulemi, do ngrem çadrat tona dhe do ikim nga periferia dhe do shkojmë ke qendra të cilën e humbëm vitën përpara. Tek e fundit dhe realizimi i qëllimit apo misionit që ka çdo njeri në jetë me profesionin e tij është një nga portat finale, sipas zyra e brendshme e unit, e cila mund të na lehtësojë kalimin në një tjetër dimension. Kuptosh ti të vërtetën tate, është një gjë shumë e rëndësishme të kuptosh të vërtetën tate. Se ti kur arrin të kuptosh të vërtetën tate dhe ti thyen komplet të gjithë barierat, do të thotë që ti ka përcesh të gjitha portat. Do ti të kesh një pasaport biometrike ku ti të ndalojnë në kufi, e kupton? Ti bësh shembull dhe për atë tjetrin. Dhe kjo në fakt ka ndodhur. E kupton? Njerëzit nuk e kanë zbatuar dot të gjë. Në mënyra të ndryshme. Ka shumë figura që e kanë zbatuar këtë gjëje. Mund të thuash për Budën, mund të thuash për Krishtin, mund të thuash për Muhamedit, mund të thuash për, nuk e di, edhe për figura të tjera, për shumë, siç mund të ke qenë Manuja, apo ka qenë Tetzakoatli, apo që ka qenë Fintani, të gjithë, mund të kanë zbëtuar, do më në janë disa ustalar, të cilët e kanë pas në gjep pasaportën biometrike, që i kalojnë të gjitha këto, sepse nuk janë shumë të lidhë me materien. Do më materia nuk është gjë tjetër, vetëm se është ai muri të cilin ti duhet ta përshkosh. Dhe materia është një gjë shumë e rëndësishme, nuk është një gjë e cila duhet përbuzur. Në përgjithësi njerëzit e përbuzin materien për t'i dhënë hov shpirtit. Shpirti nuk realizohet pa materien. Po të tregoj një gjë. Njerëzit thonë, ky njeri është një ëngjël. Për një gabim, është e përmbysur. Njeriu i pastër, ha? Është më lart se sa ëngjëlli si shkallë. Ëngjëlli u krijua që t'i shërbejë njerëzit, jo njerëzit t'i shërbejë, qoftë është e vërtet. Po e marr, domthonë qoftë edhe nga unë po nisem nga ajo metaforë që është dëtuar, është një ëngjëll është dëtuar për t'i shërbyer njerëzit, jo njerëzit t'i shërbejë ëngjëllit. Ëngjëlli duke mos qenë në botën materiale, në botën fizike, nuk e realizon dot veten e tij. Ka ngrirë, është i mbetur. Njeriu duke rënë në botën materiale e realizon veten e tij. Domthonë bota materiale e ndihmon njeriu e këton, për të ngritur lartë si gjëndje, e këton, pa atë, e këton, është vështirë për të kuptuar, do vënë gjithë, si me thënë, odisejnë e ustimit. Kur do një gjë, s'ke murë më. Dhe kur s'ke murë, s'ke asport. Kështë dashuria egziston, si, i hapë, ndërkoj që s'egziston farë, për dashuria nuk egziston asilë e porte. E këton, sepse është qëndër. Ajo që thash parë, që ne mbledhim tash rrobat, çadrat edhe kthehemi në qendër. Por në qendër është dashuria perfekte. Atje ku ti e do armikun si veten tënde.
por disa ere kam thënë që është shumë e vështirë për ta perceptuar këtë gjë. Unë për vete nuk e perceptoj, unë thjesht e them, kaq. E kupton? E duket edhe si demagog. E kupton? Por ajo është çelësi i çelësave. Ndërkohë që s'përdoret kur, sepse s'ka, nuk ekziston asnjë portë përpara saj. Do po të shfaq dashuria në esencën e saj, ti nuk e asnjë pengesë. Por çelësi që çel të gjitha portat që nga krijimi i botës dhe njerëzit mbetet dashuria. Me këtë hapje gjigande të vetes, arrin të shihet drita më e bukur.